ti thëk ke fol keq për shqiptarët e ke qo shqiptarët dhe mela. Jo, nuk kam qo shqiptarët dhe mela, po jam kundër ati modelit që hajko, ma mirë rikot se punokot. Jo, ma mirë punokot. Puna lufto nevojën, stresin dhe vesin. Ti s'ke nevojë me punu në basë. Po ti në rrasë se nuk shko ke puna, stresosh, bash njëri me vese. Sa djemë nana shkojnë spitaleve droguën, vritën droguën, vritën prita për pazare droge. Po sa djemë nana shë janë të tjilë, po pse? Pra, ma mirë, punokot, edhe me i pazar shumë tu. Edhe nga kjo këmë thamë, edhe dhe mila, pasaj, ka i fenomen tjetër burë. E ka shpinë ka tonë. Po dy dele, dy lopi manë. Dhe shko e bletë shumë që në qytet, e zdi qa bletë. E kupton që farë po më bërë. Po këtë dhe me lizbo se e ka tokën aty e ledirë, e shko e bletë domatit. Po minu me 50 rraj domatit duhet. Në Angli kam një mektimi nga fshati im, kam bilë domatit në kupshin e vetë. Tani. Ti e thamë demelizëm. Nuk thamë që ti e demele, nuk po provon me dalë me shikë, po ti sa rikot i shërbe dy rrane dhe mate edhe me prodhimin në... Ose repën, ose patatën, ose... Pra, ashtë kjo mu më duke që është demelizëm.